Niset nga aspekti pastërtisë, duke thënë se sunetimi është një pastërti për trupin e njeriut dhe duke thënë se është shëndet, pasi që edhe medicina botërore e ka vërtetuar këtë punë, e cila ka prur urdhër prej vitit 2005 që sunetimi nëpër spitalet më të mëdha botërore ata të zëtë kam dëshirë, unë me bëha dhe patolla. Por çka? Për atë arsye se është një prej mjeteve preventive për smundje bashkohore të cilat paraqitet të gjinia bashkohore në veçanti. Por, të gjitha këto dopi të cilat janë në sunetim, ne muslimanë nuk i bojna për shkak tjene dobive, por i bojna për shkak bindjes. Dhe bindja është ajo e cila shpërbrehet te Allahu Xhelal. Dërsa këto dobi tjera, këto vinë me bindjen pastaj. Për çka po e them këta? Për me demonstru apo për me tregu një tregim interesant shumë që ka ndodhur në spitalin Shtarak në Shkup. Një i krishter e pas ka pas djalë vet të smut. Nuk pas ka mujt me urinu. Edhe e mërë e qërë në spitalë në shtarak. Edhe kërë e qërë në spitalë në shtarak, për i thotë do mjekë, qire se gjojnë është i smutë, regulloje, apo bani diqka. Edhe mjeku se mënyrë të hajdarës, edhe pse lajnë krishte, vetë kjo punë, ju drejtohet në gjuhën e vetë, dhe i thotë, desna la robota, kemo prajnë me sunet, i kemo pominë. Dhe me kemë do të bojna sunet, këtë djallin tamë edhe i ka përcenë këtë smudje. Por ki i krishterin, qka mi thotë, duke e ditë se fjalla sunet është fetare, edhe duke e ditë se sunet bëhet musliman, po i thotë mjekët, jo, asesi, sunet mëse bakë. Qka dush bani veç sunet mëse bakë? Ha? Qka dush bani veç sunet mëse bakë? Për qka? Se atin dhe fjalla i pengonë, bindja i pengonë, jo vetë. Edhe pse që a i njëti doktor përdo, ma të e përse gjysën e mjekve, të cilët të thot i kam COVID, i ku mbohu në sunet. Edhe pse janë maqëndon, për shka? Për qeshtje të pastërtis. Ashtu që puna e sunetimit është punë e bindjes. Pra ta sujë njëzën të shpërlehen për këtë vepër, du njo mas përhet, për pas taj, për dalë të paramandisa Allahut dhugjene. Unë i lësë Allahut dhugjene që Allahut tonë në biju, Allahu dhe gjelar të është problem për këtë vepër të cilën për e banë për me qënë vend një bindje për e bindje në islamet të cilat të thëtë ne muslimat i kemi. Në vazhdim, dhe gjojna një ilahi të interpretuar prej hafizave tonë të ndërruar. Kërdojnë. Kërdojnë.
Që janë unë fjallë të zotit
ti sire ku dhe ba, sa të mu isha kesha ti me i dal, me mësime në sa të mosh, dhe shela për ti me u mosh, i nga me babë me i këshirë banal, ashtë një saj si gjithë me dal, i nga me babë ku shi këshirë, e lupë për veti s'ka ma mirë, s'ka ma mirë vërta të mishë, i nga me shqepit mos me ja berishë, ka thonë zotin e kuran. O, na nësas, o, mos me i thonë. E, i solan si në në kabaj, sa jeri voge vro ty t'kanaj, sa jeri natër me ty kakaj, se ka shtru gjdo ka shate pra nga me ty a qysh pa fjahne me jakti e na ne pa kush nuk ingon Allah ku ato kenon e e dhe rëskun janë dalër kur t'jen koha dhe s'nit me vëta në mos të inon e shqip qërë së mëra se një dua në anë me ba i dyrë të qelit qeli ka kur hajnë vetit s'ke me pa o s'ke tjetë sonim këtë me javar kina nësa kesh jës mund me i dal po ndashti nanën për me i su ndashti leqin me jaletu i ndashti e katë me jaru i me fjallë qia mos me ranu asni her mos me jilnu se gjithë mund ju ka me lënu e një gërë nana me turu, kur pas njëri ka me shku, e një do nana me ma, as një keqe s'ke me i pa, e një kush nana si paniz me. Po e tregojnë një ders shumë interesant. E dersi ka të bëj me respektin e prindrëve. Në kohën e Ibn Abbasit, i cili a kanën djali ligjës për Amerit sallallahu alaihi wasallam, i cili a kanën komentator i madh i Kur'anit, me duajnë të cilë e ka bëhë për Amerit sallallahu alaihi wasallam për ta më dhe thonë Allahum me fekirku fi dini wa allim hu të uile që të thotë, o Zotë, bënja nasip, që ta kupton dinin dhe të din, ta komenton në të patër, në meqlisin e tina, po hejnë një njeri, i cili po
po kërkon falje për një gabim të madh të cilin e kishte bërë në jetën e tij. Gabimi çka është? Kur ko ka thonë i ri, ko ka pas dashuru në një femër. Qashtë shumë dashurohet në atë femër, sa që i qonë mësit babës, sa asaj vajzës, por ato nuk ja japim. E kur nuk ja japim, atë vajzën e martojnë një kujt tjetër, e ki prej inatit të madhë dhe prej gjelozisë të madhë dhe prej dashurisë të madhë që ka pas ndaj asaj femër, nuk mundet me paramendu që e femër, me shkutet dhe një kusht tjetër, edhe qohet edhe e mytë atë femër, biga e rinak. Sko faj e femër, kur gjojsh? Po ki tjesht, i qmejnë dhe pasajna, edhe e shetë që nuk pja hapim, qka man, ta mysh bile më shkujet dhe një kusht tjetër. Por me kohën, do thot ki një një e pranon islamin, po kër e pranon islamin, për janis me mendu për gabimin të cilën e ka bon. Edhe djen të kush, të Ibn Abbasin, apo ma mirë me thonë të djali i mingjës për nga merit Alehi Selam. Edhe i thotë, o imam, kër jam konë një një këmë bon qëtë gabim e qëtë gabim, a ka falje për mu, i thotë, Ibn Abbasin, a e ki nanën gjallë? Thotë, jo, nuk e kam. Thotë, masi se pas ke nanën gjallë, atëherë mundohë sa ma shumë me bon veprat mira, se veprat e mira i shlyt, veprat e këqia, se Allah dhul gjelar në Koran pëthot, innen hasenati judhim në sejjat. Veprat e mira i shlyt, veprat e këqia. Edhe thot, kërko falje edhe pan veprat mira dhe shkon. Pasi që shkon ki njeri, në zonë si një Abbasit, i cilë e ndëgjoj këtë muhabet, i cilë ishte këqjat shumë, dhe e kuptoj porosin dhe mesajje, u afrute i nga base, i tha, oj ma, a ban thot me të pyjtë, unë e tash një pyjtë, të nërdo, pse e pyjtë e thot këtë, njerën, a e kije, nanën gjallë, thot e pyjta, për atë asyje se, nuk di dhe për matë madhe, qka shpërblehet mas shumë ti, se sa me i bon respekt, nanës, apo me i bon respekt prindërme. Pasi që Allahu dhul gjelal në Kur'an e ka përmend edhe ka thonë وَقَدَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانِ Allahu dhul gjelal ka përcaktu që Allahu dhul gjelal me ju bo ibadet dërsa nanës e me babës me ju bo respekt. Pra ta sfi e thot e pyta e ki nanën gjallë që le t'i ban hizmet nanës vete e me atë hizmetin të cimë kam jako nanës vete Allahu dhul gjelal i shanda e fshin gabimin të cilën e ka bërë. Pra të sujë pra, ne të cilët jemi të gjallë, dhe ata të cilët kanë derin që prinderit me i pas të gjallë, duhet me u mundu me u bo atin me hizmet, se me hizmetin të cilën ja bojnë prinderve, e fitojnë gjennetin e Allahu dhul gjelal. Lusë Allahu dhul gjelal me nabo prej muslimanve, të cilët e adhurojnë Allahu dhul gjelal, dhe për atyre të cilët